Galeria Arteve Eduard Lear ka hapur dyert për një ekspozitë të veçantë. 20 skulptor nga mbarvendi kanë sill 66 punime sipas këndvështrimit të tyre për qytetin e Beratit. Drejtori I galerisë Nezir Ago u shpreh se kjo është një prej ekspozitave më të bukura të këtij viti. Mendoj se është një nga ekspozitat më të suksesshme që ne kemi organizuar këtë vit, kur ka marrë pjesë shumë autorë nga Shqipëria, kryesisht autorë të vinë nga Shkodra, nga Mirdita, nga Durrësi, nga Elbasani, nga Fieri, nga Vlora dhe kryesisht edhe kryesi skulptor Beratës, ku gjithë kryesit pothuajse shumica sjell edhe figura historike të qytetit Beratit, të cilët duan që ti ngrejnë në monumente këtu në këtë qytet, kryesisht bëhet fjala për Muzakun, bëhet fjala për Onufrin, bëhet fjala për firmëtarët të pavarësisë së qytetit Beratit që kanë firmosur në qytetin e Vlorës. Veprat e prezantuara ishin kryesisht të karakterit dekorativ, historik, lirik, por edhe kompozime. Disa prej punimeve do të përzgjidhen për të vendosur në pedonalin e re, si dhe në lulishtet e qytetit të Beratit.